Ati sa e përket këtyre zhvillimeve, zotin Vllasi, faleminderit shumë për inkuadrimin e drejtë për drejtë. Faleminderit juve për ftesë. Zotin Vllasi, si ishin reagimet e fundit të presidentit serb Aleksandar Vučić, i cili duket se tani akuzon më hapur se kur perëndimin, marr parasysh që Kosova potencialisht mund të jetë antare Këshillit të Evropës dhe Serbia shpejt do të përballet edhe në Organizatën e Kombeve të Bashkuara sa e përket gjenocidit në Srebrenicë. Prezidenti i Serbisë Aleksandar Vučić është një lloj paniku që është si pasojë e politikës ti, jo pak me perëndimin, jo më shumë me Rusinë, jo kundër Kosovës, dhe kështu në këtë njëra e ka sjell këto reagimet e fundit ti, unë e mram e për cila ishte me atë kryetarin e sërbëve të Bosnjës në Beograd, të dytë të jetë nervoz. Sepse në Kombet e Bashkume, në Asamblen e Kombet e Bashkume, do të votohet me gjas rezoluta me cilën dënohet gjenocidi në Srebrenicë. Shumë gjasa duke që e sigurt se Kosova do të pranohet në Këshillin e Evropës. Vučići e ka izolu vetën pej perëndimit sepse pagës thot ka orientim pro-evropian për shkak të fondeve për afruse, cilat i pëlqejnë dhe i merë nga pak pare. Për të një ishane i ofendën lidhur me politikën që kanë perëndimor ndaj Kosovës. Nuk e viziton kush Beogradin, as Vučićin, do më thonë, as Vučićin nuk efton kush, përveç që ishte para do kohë, para disa ditve në Francë, aja atë vizit e kryetari Emmanuel Macron faktik ishte bleu, me premtimet më dha se do t'i blej 12 aeroplan luftarak Rafale, do t'paguj 3 miliard dollar, do t'blej pajime për termocentrale nukleare me një 10 miliard dollar, të jenë pralla, por adhe një qysh, kryetari Macron, apo ndër i shef tjetër shteti, mi ardhë një kryetar, një shefi një firme, apo një komune, nëse premton aq pazart mal, e pranon. Zotin Vllasi, në vlerësimin tuaj, duke ditur që Franca prapo e mbështet këtë lloj rezolute kërshi gjenocidit të kryer nga Serbia në Srebrenicë. Apo ndryshon Franca dhe Gjermania në raport me Serbinë, them në kuptimin prapo bën më të ashpra dhe drejt për drejta? Si duket, këgja po ndryshojnë në kuptim që po bën më të ashpra, në kuptim që Vučićit pithojnë bol më për të tolerojmë. E po e tolerojnë Vučićin, ai po e keqë përdor atë lloj tolerimi nga shtetet perëndimore, po e tolerojnë që mos shkon edhe më tepër, mos ta çojë Serbinë në